Nuk ka shqetësim më të madh për qytetarët shqiptarë se ekonomia. Nuk ka problem më të madh për këdo, qoftë familje, shtresë e mesme, pensionist, i ri, sesa problemi familjar dhe parat që mbeten në fund të ditës në xhepin e çdo qytetari. Si zgjidhet kjo? Sigurisht që zgjidhja është e thjeshtë, po dua 2 minuta të ndalem mbi problemet. Cilat janë problemet që ka ekonomia shqiptare dhe pse kemi arritur sot në faktin që 95% e qytetarëve paguajnë taksa, marrin më pak shërbime dhe mbajnë mbi shpinën e tyre, mbi shpatullat e tyre të gjithë ngarkesën e taksave që shkon në buxhetin e shtetit? Sot Shqipëria ka një sistem fiskal të padrejtë, një sistem fiskal i cili është më i lartë se gjithë vendet e rajonit. Taksohet puna 23%, taksohet fitimi 15%, taksohet kapitali 8%, TVSH-ja 20%, bujqësia e ka TVSH po 20%, ndërkohë që është norma më e lartë në të gjithë vendet e rajonit. Serbia, Mali i Zi, Maqedonia e Veriut, Kosova e kanë në mënyrë absolute të gjitha këto taksa që unë përmenda më të ulta. Në disa raste kanë dhe dy nivele, dhe niveli i dytë për TVSH-n ose përjashtimet për taksat e tjera nuk janë për pakicën, siç ka Shqipëria, po janë për shumicën. Produktet e shportës, energjia elektrike, ushqimet, këto janë produkte të cilat duhet kishin një normë më të ulët TVSH-je, në mënyrë që ne të kishim edhe stimulim dhe nxitje të konsumit, por edhe mbështetje për sektor si bujqësia, i cili sot është në rënie totale. Të gjithë këto element, duke nisur nga sistemi i taksimeve, mënyra se si shpenzohen parat e buxhetit të shtetit, duke vazhduar me shpërndarjen e të ardhurave, janë probleme të cilat kanë rezultuar në një ekonomi që nuk prodhon më, në një ekonomi që nuk i shpërndan të ardhurat për ato që paguajnë taksat. 95% e qytetarëve paguajnë taksa, 5% e qytetarëve marrin koncesione, kontrata publike, marrin përjashtime të taksave, marrin favore. Kjo ekonomi privilegjesh, kjo ekonomi pakice, ka prodhuar sot pagën më të ulët në rajon, 2.47 euro për orë për ato që punojnë, sepse pjesa më e madhe e qytetarëve shqiptarë sot janë jashtë tregut të punës. Rënie me 13% të sektorit të industrisë vitin e shkuar, rënie të eksporteve, rënie të eksporteve jo vetëm në energji me 32% gjatë vitit të shkuar, po njëkohësisht dhe në produktet bujqësore, mesatarisht 28-29% gjatë vitit të shkuar. Dhe kjo ekonomi e pakicës, kjo ekonomi preferenciale, duhet patjetër të ndryshojë. Këtë sistem duhet ndryshojmë. Po si zgjidhet kjo? Kjo zgjidhet së pari me ndërtimin e një sistemi të drejtë, një sistemi i cili ka në bazë të tij një kod fiskal ku përjashtimet e taksave nuk janë përjashtime nga rregulli, por janë të vendosura, të paracaktuara, ku secili ndihet i vlerësuar për punën, për investimin, por njëkohësisht edhe për kontributin që jep. Taksa punës, taksa tatimi mbi fitimin, duhet patjetër që të kenë një sistem të drejtë. Dhe një taksë e drejtë 10% që nxit dhe promovon punën, që i jep vlerë punës, do të sjellë patjetër rritjen nga njëra anë të investimeve që bën biznesi, nga ana tjetër edhe mundësinë që ka biznesi për të punësuar, por njëkohësisht dhe hapësirën që ka sektori privat për të rritur pagat. Pagat e sektorit privat sot nuk rriten sepse biznesi nuk ka mundësi të investojë. Së dyti, vendosja në një bazë të drejtë tatimi do të formalizojë ekonominë. Nga çfarë vuan sot sektori turizmit, sektori bujqësisë, sektori fason, vuajnë nga fakti që një pjesë e madhe e ekonomisë është informale, sepse sistemi i taksave me 6 nivele ka sjell sot përjashtimet, nxitjen e informalitetit dhe kjo ka bërë që një pjesë e madhe e ekonomisë shqiptare të jetë në zezë. Së treti, çfarë do të sjell ky sistem dhe ky model? Do të sjell nxitje njëkohësisht edhe për investimet serioze në ekonomi. Ekonomia shqiptare nuk ka pse të jetë ekonomia e llaçit dhe tullës, nuk ka pse të jetë ekonomia që mbështetet vetëm tek ndërtimi, që vjen nga pastrimi i parave dhe që nxit dhe promovon një sektor i cili në 30% sot është informal, është ilegal dhe që mbështetet vetëm në pastrimin e parave. Kjo ka sjellë zhvlerësimin e euros, ka sjellë njëkohësisht edhe daljen nga tregu të shumë operatorëve të suksesshëm. Ekonomia shqiptare duhet patjetër që të ketë frymë, duhet të ketë një nxitje të konkurrencës, duhet të ketë parime dhe rregulla të cilat vendosin çdo biznes, çdo qytetar, çdo kontribues në ekonomi në një bazë të drejtë. Këtë sistem do ndryshojë Partia Demokratike, kjo kërkon vullnet politik. Dhe ky vullnet politik që deri më sot nuk ka ekzistuar dhe që e ka sjellë ekonominë shqiptare në një ekonomi që prodhon për pakicën, Duhet patjetër të ndryshojmë pas 11 majit me një ofertë të qartë, me një ofertë të thjeshtë, me disa elementë kryesorë që nuk kanë nevojë për shumë filozofi, por që bëjnë diferencën dhe që vendosin në qendër të ekonomisë, që vendosin në qendër të politikës, që vendosin në qendër të zhvillimit qytetarin dhe jo pakicën, vendosin shumicën.